Mos kesh, të lutna. Jo, okej, jena kun që tu, a është e drejta jeme me kesh? Është e drejta jote me kesh nga. Me gjithë, se s'ka ma mirë se me kanë pozitiv. Po, për deri sa ky po thet, pi thet manjak, ngacmim seksual është temë shumë e rëndësishme. Që ku është për po, po manjak, po. Prit, prit, veç po, a fol ti jo jashtë? A fol ti jashtë? A fol ti jashtë? Na, jena konë qëtu në muhabet, unë nuk e di çka të kanë kallëzu këta, unë pja nisi që në fillim. Kallëzo, nëse këta s'kanë thonë diçka, të thonë po rraj. Edhe Ludo e ka, e, e ka ndreq mikrofonin e vet, i tham vllai ma, Ludo, kontrollo mikrofonin, i kom thonë të ka hec mikrofonin, se ky realisht e ka pas mikrofonin mas qafe. Po, edhe nuk e ka kuptu. Qa I kom thonë Ludo, e ki mikrofonin mas qafe. Nuk kesh tu fol me Ludon, po kem tu fol qëtu. Masnej, u qu Ludo, e ndreqi mikrofonin e vet, unë jem konë qëtu, e unë fiks qëtu. Edhe u qu, edhe Ludo u kon fiks që aty... Jo, unë jam kon qëtu ul. Okej, po. E Ludo u kon fiks që aty ul ku është që dash, edhe ja ka nis Ludo me lu me mikrofon të vetin qështu qysh e ka që dash, edhe u qu në kam Ludo, edhe qështu të bisedu. Veç më falë, o, Gerta, ti lojmë që ata peshkira që në mbrapa. Po, Okej. Edhe qështu të bisedu, do me thonë pikën tjerën, edhe Ludo që ta e ki që e bën pikën tjerën se anë, se ta thërë thikën e ta këm thonë unë S'di ku ta thonë Nuk është Pre, o, ditë e thika, po folëm njerë për qëto, Ta tani kupton. po më intereson. Edhe ishim të fol, edhe erdh, do me thonë, unë e ul edhe erdh ky veç kur e pash që tu përballë, edhe e hedhi mikrofonin edhe e shtrëngoj, edhe tha qështu e meriton ti me ta bu. Edhe e këqyra, as nuk e di a kum fol, as kum fol, e kum këqyr Labinotin, Labinoti më ka këqyr mu, thjesht nuk e kum kuptu vëlla ka erdh ai gjest, nuk e di, se nuk u kun as në tem, as në, do me thonë kur gjuheq. Po, moment. Mas dy dite, unë nuk fola në atë moment, nashta ajo kun gabimi jem. Okej, Unë nuk po e ti maj me e ke pas thonë ngacmim seksual? Nuk, e po qërë tash, ku është tema shumë sensible, se unë përderisa nuk kum fol dy ditë, mu ka duf me menu me vetëm, e bukur nuk më ka duk që më ki fut në Okej. ciklet, më ki fut, ta kum thonë. U kun, do me thonë, nuk kum arrit me Si pas kuptu reagimit qëllimin. tanë se ka pas Nuk se kom- kle se ti fol që apet me mu, po Nuk nejse. kum arrit, nuk kum arrit Okej, me kuptu. ti je kon siklet që ato momente. Po, nuk kum arrit me kuptu E ti ke Është që është latë kalon aty. Ti ke ti ke vazhdu që ato momente ose masanej muhabet me Nuk Ludon. kum majt huj me to. Ha? Nuk kum majt huj me to. Se nuk S'ke unë majt huj? Jo. Nuk Do me thonë, që fse një njeri ty të mban siklet, edhe njërë siklet dhe shep provokime kështu, pse s'mos me majt huj? E po, aty është gabimi jem se si kum thonë në moment. Po, është okej, unë që të teps, që kjo temë është shumë sensible, edhe unë nuk du me gjujt me akuza trona, me ngacmim seksual, të mos kone e sigurt me vete. Ti nuk e mas pari. sheh ngacmim Se nuk- seksual. Unë i thash edhe Ludot, unë nuk e kam mendjen e prisht, që me akuzu njerin me njëherë për ngacmim seksual. Po që u kon momenti si sikletshëm, se u arë pikën Okej, tjerën, edhe për ka ty bu- që u kon. për ty është E ku e ka ai? moment i paheshëm, po nuk Po. ke arrit me thonë ngacmim seksual. Fiks, Okej. fiks. Edhe mas dy dite erdh Labinoti, do me thonë jam kun vet jashtë në bar, edhe erdh Labinoti, edhe më ka pyet, e Elion, a din Allah ile që shtu do këtë gjest. I thash jo, i bukur jo. I thash i bukur nuk u kun. Thash nuk u kun hera parë edhe e din ky shumë mirë çfarë gjest të bën. Thash nuk u kun. Nuk u kun hera parë që Po, Ludo e veç ka është një bërë. temë shumë e Bën do sene shumë çuditshme, do me thonë, do sene që nuk ja arrim me kuptu ka i bi. Po nashtë kjo që ashtu nuk e di. do me thonë. Okej. Edhe, Okej, në qoftë do me se thonë, Labinoti, mas qasaj bisede, edhe i kom thonë Labinoti, je konë shumë gabim. Mas qasaj bisede, u shku Labinoti edhe e ka fol me Ludon. Aty Mas është- bisedës me ty. Po, aty është gabimi. Se unë e mendoj, në qoftë se ti nuk mundosh deri dikun me përfitu edhe vetë ma len mu ndorë mas pari me hap atim, nëse unë e shoh të rëndësishme me hap atim. Ai ka kupton. Edhe në momentin që ti mu më respekton, edhe vjen edhe fol para meje, do me thonë, para, jo para meje, po para se me fol unë, para se unë me hap atim, ajo prap i bjen keq për mua, ai ka kuptuar pse nuk foli unë për veten. Unë në asnjë moment tu s'e e kom di pasur shumë me mirë nxjerr krejt ty që tu keq, që unë e di me fol Në për asnjë veten. moment. Edhe do me thonë, jom ardha dhe i kom nxonë në muhabet, krejt do me thonë tu fol e tu fol tu jep mendimet e veta përveç meje. Unë kur e kom fol Okej, bisedën, ti kom po veç me mendon? Ludon, veç se me ditë, Ve, Ajo që që s'mu tash ka duk dalim, nice. bre, të që ajo prit. Edhe, masi e hapi këtë temën, unë u detyrova me fol. Edhe Po. shkova fola me Ludon vet, jo në Okej, prezencë ti teve. me sa unë Edhe po i kom shoh, thonë me Ludot, sa po thu, nuk ti më ka s'ke duk dosh mi bukur. dhënë rëndësi Po, kësaj teme. fiks, Edhe fiks, pse ti je se një nuk- keq. fiks. Edhe i kom thonë Ludot, nuk jom di keq, i kom thonë Ludot, nuk e di ku e ki pas tendencën, po gjesti i bukur nuk u kon. Edhe ta kom thonë që nuk u kon hera parë që ki bua si gjeste. Ta kom thonë, e masi, okej, që tu po ta thonë. Po, e çka kam thonë unë? Herën e parë, edhe ma ka zgat dorën, më ka thonë më fal. Thash, fal qofse të kam Okej, me ai du ke me, po thonë- jo kur me qëllim keq. Okej. I ke thonë fajnë që se të kam lëndu, pa qëllim. Kur? Po, Naj gare. e, ja ke shpjegu ti qa ke menu për mikrofon? Se s'ka mënu kur sa e bre. O, gjenet, Se, s'ka pos. a, për qëto i ke thonë më falë? Po, se s'u kon Okej, momentan nuk e kon ti a i efekt. ke thonë më falë Ludës? Jo, nuk i kom thonë më falë. Pse mi thonë më falë, Ludo? A nuk thej jashtë ka thonë më falë? Unë i kam thonë, thonë, fal edhe kam muj bo me shkurt, jo thonë me më ta. falë për diçka që Me s'e shkurt me fal, unë i kam thonë fal, E edhe për kena çka bo kom shkurt. thonë më fal, Ja, me kur ty, ke unë ardhur, ja, ja, s'kom mas një kohë, kjo ardhu, do të lutam që ti mos ta bojna më të madhe, se pe një vetën shumë keq. Çam ki thonë? Po. Okej, në rregull. Thonë më fal. Pa, o, i Po mua i jo, vjen fal se nuk lutam, kom ti thonë. se ruju. Unë s'kam arsye me thonë. Ajo e beke se ruju. Se nuk kom bo keq. Unë nuk kom bo keq. Po, mu i beki se kur pak ma i vjetër se vllavi jam ose bat madhe rujum që të pozicion se pe një vetën keq. Kur më thotë dikush se jam të një vetën keq, unë e lam Më rahat. falë nuk kom thonë. Po, kjo thotë se jam të një vetën keq, mos e përmend më që Fal, ti. edhe jo Fal, të një fal, vetën s'm pas e keq, thonë jam rregull, disa fal, s'm pas e thonë, nuk pas ta thonë Nuk gabim. kom pas arsye Tashti, me të thonë. tashti pyetja është. A shfrytëzova në çat rast në favor temin me ty? Jo. Këtina jo kam gjujt non stop. Se unë e di se këtë ka shti. Okej, do më thonë, ti veç i ke thonë më falë nëse të kam bu mu një pa Keq, qëllim. edhe- Po, jo e që përgjegjësin kjo që ke pjesa e thikës? S'me kuptoj. More, isha tu nejtë në kërvet, edhe vjen ti, një herë në kërvet, atë se na mbyllën që e pata debatin me Edin, edhe në salon, dy herë, në salon e pote, do më thonë, shtagën e fshises, edhe ja nisë the, Po, çfarë "A, të gare, po. Edhe babune qështu, unë isha qështu, A, ja, edhe erdhi mizë. qështu. Kush o ka e shfrytëzon? Kush o ka e shfrytëzon? Janë ty Unë pyet, pyet ja mushtroj. Unë me desh me shfrytëzu e kisha shfrytëzu të mikrofonit, në maksimum e kisha shfrytëzu. Se më ple, po. Edhe erdhe, edhe ma bune qështu. Bum. Okej. Po çto i baj non stop edhe me tjerë Ose edhe gare, në po. shtrat që ma bune ty të thërri me thikë, edhe Okej. thash ta kthej thikën mrapsht. A thash? Në rregull, pyetja, po, pyetja, Që to pse janë ti? gjërat e E qysh, çuditshme ku Kyt unë ka thjesht thonë, nuk ja kisha arrin. thirrë me Po thikën se ka po. pas në dorë. Jo, Na tani jo, që ka s'ka po me pas thikë në kështu, dorë. në dorë s'ka pas Po thikë. që ato janë senet që unë nuk ja E, arrin me e kuptu ka Liona qa rrjedhin. kuptu? E Liona pas apo Qa kuptu ka thonë? thikë, në rregull. Jo, e, okej, ti ti ke the me thonë thikë, me thikë, e qa S'po ka, kujtohet. qa ke bo ti? S'po I kujtohet. thash ta kthej mrapsht. A, ta kthej mrapsht, Okej, në rregull, po s'ki pas thikë dorë. Shkam çudit mu këto. Se banor tjerë, mu ma thonë mu 70 dhejti, e s'vjen kjo mas dy ditë, kjo qatë moment thot Ludo, Okej, lutna, shyre. që kjo me thikë po Ti vetëm ta kum thonë vetë, Okej, në sy, qëre, ti ke mendimi rrit. jam, unë e prap, kisha pos qef, nëse nuk ka ndodhur që shumë ditë, po ju po thuni 10 ditë. Normalisht që çdo prime i nxjerr çdo herë Po se senet e s'u kon- s'u kon e rëndësishme. rëndësishme, Jo, jo, besoj, u nuk kon mundesh fani. me thonë që ndoshta del mas një s'do ore. s'u kon fani. Varet kur vllai i madh zgjedh. Ka pas raste që kanë dalë se Duke. Okej, e Mas jo, një muje. Që shumë mundshme Prej që së nuk provojës, kam a ragu ty. mungon? Pse Une- fol tjetër me mu? Lod, E po, e, që aty është Ludo, argumenti jot gabimi jam se unë të kum fol ti mas. Prit. Do të më thonë, s'do me fol ti me mua. Po që, jo, unë e vazhdoj të fol me ty. A jete Po, e njonë Ludo, se më ke thonë të lutna se po të këshyri kënërë si baba jam ka Jo, nuk të më thonë të këshyrë si baba Shka më jam. ke thonë? Zot, Shka më ke thonë? Zot runa, Ti më ke nuk thonë të me më të mi baba jam asnjë të që fol, Unë më e ke thash, thonë, të unë me- e di që babi jam, fjalë që ti ki thonë i kesh përkro. Unë e di që babi jam është Qysh e përkro ti njerëzit pas afër afër babi jam, duke thik? Zotin a rujt, asnjë që Fal, të nuk gabe, e shoh. Unë një gabe, babë e kam. gabe. U shpreh Unë- pa lidhje. Kjo kartë, unë tha lut, kam qef me një mendimin tam. Kena kap, kena dal jashtë. Edhe këtë që ato janë të dal tash një me një. A je me mu shto? Ama ke thonë drejt. thonë mendimin Po, tam, po. kjo më ka thonë, me të një baba jem, shto fjalë, kish përkra me gjithë zemër, më ke thonë. cila Tash edhe fjalë? babi jam. Se ja kam e dhënë shkruan unë që ti si mendimin. tip, do më thonë, si As qysh po dim, me se zemër, rujë as është qysh loja, mos se ja i exagjero. të rash shumë A për ju për çto Jo, thika e Jo, mikrofonit? jo, jo, jashtë, Jo, jo, për Big Brother. okej. Unë kur Për diçka jashtë krejt ma. tjetër. Kjo më ka Ah, përmendu. okej. Me Qose Klodi. Ludo pas a ofendu këta ka shumë. Qysh kjo ma jap mua atë kompliment? Qose Ludo ka konë kaq i keq. Qysh kjo, Që ti këtë pyetje mund, unë s'ta kisha jep. qysh ta kisha? A më pyte, Po. qysh munet, unë s'moj më përgjigj për Elionën, më përgjigj në si gjenet. Momenti që unë i shoh situatat në Unë jam i prime, bindur. ka me dhënë mendime, ta thash edhe jashtë. Okej. Unë s'po ta moj krajin, as ty, Okej. e as Elionës. Unë Nëse ti mu më kishe bo, që se, Po. ë, hajgare, dhe s'është hajgare, është gjest pa lidhje që as hajgare nuk është, ndash me thikë, ndash me mikrofon. S'pse se ka bo që ta unë bo, i- po du me ta bo edhe ti Unë i nuk kisha kishe. shfrytzu, a po do mendimi tem. Unë i kisha Si shfrytzu. lutare. Po, unë e E kisha pse të vjen? shfrytzu, jo, unë e ti kisha shfrytzu në moment, po nuk kisha dalë pe situatës pa ta nxjerrë nyrën e qasoj Bravo. veprimi. E, Tash pyetja eme. Çdo sen, edhe mu, E, që aty nëse, është gabimi jam. nga, Jo, jo, s'ka gabimi, nëse unë shoh diçka që një person mu më shtënë në siklet, Po. nuk më i menaj për Okej, në rregull. Nuk rri, as nuk i dha kompliment, as kur gjë, nuk rri se ti po më shtënë Okej, në siklet. okej. Po tash, unë nuk e di, Pyetja jam e a Xhenet. është qëllimi i Elionës me të marrë me të mire, tani me shfrytzu moment ma ndryshe, po në qoftë se kjo thet, qysh po thet, unë nuk kom. Mu po m'vjen keq që ka shfrytëzu ai edhe nuk po du me diskutu, se s'po më duket e rëndësishme kush jam unë, si Xheneti me ardhë me shfrytëzu këtë temë, se s'është e jemja. Okej, Xheneta Se s'marr poena unë përderisa është situata e Elionës. Unë e kam përcjellë Po prapë se prapë thash, po? mendimi tem real, qysh unë e shoh qitë sjellje, me atë sa ma thatë jo, në prime, kur të shoh, ndash sot, ndash mas tri jave, ndash kam me ta dhon drejtin mendimin tem qysh unë e kisha ditë me shfrytëzu. Po kur e the Xheneta nuk jep mo sens me shfrytëzu tjerë. Edhe një, tash edhe 70 të fol. Një sens e kuptoj te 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 Eliona. Gjithmonë grupi sajna e ka shfrytëzu, do me thonë dobësinë ose qaj gabim se ka bo ku dikush kundra sajna ne po se në favor të sajna e jo kjo. Kjo më çudit te grupa sajna. Vjen ai, vjen ky, vjen ky. Pse? Ai ka më 10 vjet, ai ka 18 vjet. Nëse ti e ka kupton çka ka thënë Xheneta, po- na nuk e kem shfrytëzu realisht, na e kem ngrit Elionën tu i najt në krah. Jo, që kjo me thik e kam një pi Xhene, pi ksajna, pi këtina, jo pi pi ksajna. Nëse ti se kam një, që Xheneta me thik se Okej, ti po thu në grup, në grup të Elionës është Labinoti, Lëndrimi dhe Klodi. Edhe kjo më ka ardhë, ka ardhë, tha Ludo. Jo, Ti më thon për thik, për thik. S'ka marrë me tregu këtë gjë. Se kjo 19 vjeçare, s'vjen vetë në thonë mu, po 20 vjet tjerë vinë të unë. Se, s'po ma rrok që kjo. Nuk e di, Ti më tha që veç Labi ka ardhë. Jo, jo, te, jo, jo. Labi, amo të qëta thika më ka thonë Hyrgeta, jo kjo. Se? O, Ludo. Ta kena diskutu... Nuk kam ardhur me ta thonë. Ti, jo, ti kena thonë, kena diskutu në shtrat, kena diskutu në shtrat, Ludo, i kishi pas bo do gjeste tjera me thika, si për zotës më kujtohet. O, Ludo, qoftë se unë, nga, qoftë se unë isha konë grup tonin. A, jam të ta kërku që s'di sa me m'ngu. Veç një pyetje kam. Po. A mundesh me kuptu ti që për shembull, gjesti me mikrofon, po. në moment më ka shti me dyshu, nuk e kum kuptu, nuk kum arrit me kuptu ka t'erdh, që dash të pys ka t'erdh, okay. se po më intereson, ka pe shfrytëzo pyetjen edhe trego vetën, do me thonë, ka të ka ardhë edhe mbyllet ky muhabet, po, që është e kuptushme që une, për shembull, do sene nuk i shoh, me... E tjertë më gjithë për ty, a? Jo! Ajo është, ajo është gjaja që mu më pengon. E pse pe bojnë? Unë e di, po ai, unë ai ka mendor tjerë. Okej, në rregull. Jo, po po du me thonë, no, po po du me thonë, po, që në momentin jo, që dikush, realisht, kur Labi ka bisedu me mu, unë i kum thonë, nuk mu ka dok bukur, nuk mu ka dok, ti je noti, ajo është Labi, nuk mu ka dok bukur, nuk mu ka dok bukur, e Labi noti, mu ma ka spjegu edhe më ka thonë që mundet, Edhe tu ja unë gut këty me ma vete. E kum kuptu, o Ludo, e kum kuptu. Ti s'munesh mi kallzu një njeri qysh me konë. Që ai po, gjest ka mujt... le të përfundoj. Që ai gjest ka mujt me dalë shumë të merë. Unë ta thash par ma herë, nuk e kum pas menen e prish, po që para më nu, qarkullon nëpër rrjete sociale, edhe vjen, edhe e sheh një klip, se jo klipet prehen, edhe Inshallah del, inshallah ma zot del sot. Edhe vjen, ishalla nuk del se me dal, me dal në prime të fol për ngacmime seksuale, mu më sikletova. Më fal, po ishalla del. Se ajo është trauma e dikujt. A, të më thonë, ti pe, veç pak, ti pe sheh, a pe sheh tash si ngacmim seksual, a s'pe sheh? Po se ti, se ti the unë s'pe shoh. Ishalla tash del. Shumë e tmerrshme me dal edhe me diskutu për ngacmime seksuale. Është do me thonë trauma edhe dobësia, është trauma edhe dobësia e dikujt. Unë nuk, jo. Xheneta, ban mi ta bani pyetje. Do të shoh as dalo, fami shoh dalo, keni më kesh. Okej. Një sekondë. Ban mi ja bani pyetje Xhenetës. A ka mundësi sipas teje që një femër një jetë seklet një moment e nuk e ka forcën me reagu? Jo, s'do fa, fëmijë reagon. Ngam. Të lutem. Jo, ngam. Mundet me kanë, mundet me kanë që ti e sikletshme, po tash Unë e shoh, unë kur jam në siklet, unë as nuk keshi, e as nuk rri me qatë njeri. E di, po mos e nis te vetja, në përgjithësi po flas. Po, unë s'muj me fol përgjithësi për femna, se unë nuk përfaqësoj femna. Unë përfaqësoj Xhenetën, si Xhenetë. Kur edhe unë jom ndi na, ngam. Tash, edhe unë jom ndi ndoshta kur jom kon më e re, ngacmim seksual, po unë që se unë jam person, karakteri si Xhenet, unë reagoj direkt. Mhm. Po ka pas momente ndoshta që nuk, nëse nuk kom reagu në qatë moment, mu ka desh 4-5 orë, pezojna një dit, po kom reagu unë. Unë, bravo. Unë si Xhenet. E këtu gabimi është që kjo s'ka reagu. Jo, unë... Edhe ka folë me më masanena, në kena bajë gore. Nga, po ngam, nashta kjo, unë po them që unë s'e kum po video. Jo, jo, pa, Kur të qetë, unë Nuk po foli për jashtë. A ku po, as nuk po tham, as ka dole, as nuk ka dole. A thuhet hipotezë? Po. Me hipotezë Unë nuk po, prapë se prapë. unë nuk po them jashtë, unë po flas si banore që të mrena. Kur delim prime edhe shoh situatën, edhe shoh a ka fol, a s'ka fol, që atëherë muj me dhonë mendimin si për Elionën, si për Ludën. Po unë, si Gjenet, temën e ngacmimit seksual e kisha bo shumë të madhe, në ne. Po, unë nuk më i thonë Elionës, reago, nëse kjo nuk e shen ngacmim seksual. Ashtu. As nuk i thëm Lundimit, as ty A Klodit, ku i ka as thonë? Labinotit, që reago. Po, nuk më ka thonë reago, o Ludo, po është momenti që ti në moment nuk i shed ose A je qartësu ti me Ludën? Që ma kena fol ma qysora, ma kena fol, kena Jo, jo, veç pak, a je mas qësoj teme, veç pak, Lëndrim. Që kjo situatë është tregu një herë edhe ndryshe, që kom thonë nëse e ka bo qatë sen Ludo të merë. Ale të merë e shoh Se, sot. po, për E që shoh tani po sot. du me jap një mendim Gjesti. final, E shoh pa e sot. pa klipin. Këtu që ndrën edhe në fillim, kur ja kum ngre unë e Klodit flok. Unë e Klodit ja kum ngre flok për hajgare. Ka pas hapësirë për keq kuptim nëse Klodi kish dash me shfrytzu, kish mujt mu me qit shumë keq ose edhe krejt E jashtë. sheh. Këtu, Po, këtu, dje këtu ka- kena fillon- fol për si Këtu gjë. fillon komplet ajo që po thojmë na. Varet sheh, qysh këtu ti mu do me dhit kjo, shfrytzu dhe po qysh e ti sheh. nihesh. A ka pas hapësirë për shfrytëzim për anën e Klodit? Po. Tash ngam, po flas për Po, dhe kem temën ditë shumë e Klodit. Në momentin që ty të ndodh diçka. pse ti fol ti masanej Edhe me po mu me pret njerë? pra, po në momentin që Labinoti, Labinoti ka fol dy ditë masanej me mu. Me mu pse ka Edhe fol? është shumë e vërtetë që në momentin që ja merr mendimin dikujt tjetër, ja nis edhe dyshon edhe thu, a mos nashti ku u duk me reagu. A edhe po ti po, se ke lyp u duk me mendimin. reagu. Edhe po, Elion, u duk ti me se ke lyp reagu. mendimin. Ky Ti, ka ardhë ti. ti po thu, ky ka ardhë unë. Po ka ardhur. Ti e s'mundesh me thonë e kum lyp mendimin që shë ke po. Jo, po ma ka thonë, Nga, në në qoftë se momentin ti që je dikush një ta jep siklet, mendimin, prit. Unë nuk thash që e kum lyp. Nga, Në momentin që ti ta po, jep ty a ke dikush pos mendimin. afrimitet me Po, ajo- Klodin edhe Lëndrimin më shumë? Pse se ke lyp pro mendimin te këta po që qëto që shujnë? Po nuk ja u kum lyp, oj Gjenet, ai ka nin, ai u ardh edhe ma ka jep mendimin, unë ja A, kum ai, du ky ka mendimin. ardh. Po po pra, Labinoti ma ka jep, më ka thonë qysh je ndi, ma ka jep mendimin edhe në momentin që dikush ta jep një mendim për diçka, edhe ti vetë je ndi siklet, po nuk i dit, nuk i kun aq e sigurt për me reagu, ajo është dobësia jemja. Unë nuk e kum dit a është momenti me reagu apo jo, edhe nuk kum kum zgjedh mos me reagu. Edhe jam pendu, ma mirë është kur me reagu. Edhe në momentin që Labinoti mu më tregon, kur unë vetë jam në dyshimet e mia, edhe Labinoti vjen edhe ma tregon mu mendimin e vet, edhe ma aprovon që ai su kun gjest i bukur, normal që ndina E keq. aprovon. Po ajo gabimi është që mas dy dite, a me hapën atë mas dy dite. Edhe e kum përbi, e kum përbi edhe kum thon, lese, mas mas Okej, kum reagu në tash moment. mas dy- E me reagu mas dy dite, më duket që mu e pabesueshme, nuk më beson kush. Po në momentin që masanej, Labi e ka optimin, ajo nuk u kon në dorë teme, ai ka kupton. Labi e ka hor. Edhe unë e di, deri dikun që Labi nuk e ka pas me naj mendim keq, po përsi s'ka përfitu edhe ai ka përfitu si krejt që tu. Okej, nga, Elion, Edhe që nga, Gjeni- Elion, edhe o që vllo, Gjeni- çka je tu bo? që Po a ke fol me mu? Po përmend me mua. A kiko mu qaru me to? Po, ku mu qaru me Deri to? në prime Kur kiko. pa përmend emrin? Nëse nuk dal sot e deri në prime kiko. që që Unë të du me saru veti ku përmend emrin ja. Eliona. që unë vetë është do më thonë, është një temë shumë e sikletshme dhe jam nuk kum ditë as me maj vetë, s'kum ditë as me fol, se ku qitna. Edhe e di që që probleme kanë shumë vajza jashtë që tuten me fol ose nuk reagojnë në moment. E mas disa ditëve ju duket budallak me me do më thonë me reagu. Nga, Ajo është unë po ta gabimi dho jem, si unë- unë këshill, mësoj. nëse është diçka, Unë jam ardhë me mësu. nga, po të si këshill, kur është diçka që ti lëndohesh keq edhe është e keqe, nuk ka lidhje mosha, as rëndësia kush je. Sidomos kur është televizioni, do të mi jep zo që ti seni shumë. Edhe so dush që ti dridhesh, jepi zo, jepe mendimin tonë, se dikush mundet mu motivu për ti. Dash për mi, dash për të kesh dikujt, i jep forcë, motivim. Amo, po duhet një pyetje. A je A je ti e qartë mbas krejt që ty në ngacmive, mbas krejt që ty se ne me Ludon? Jo prap se unë Ludo prap arsye pse e ka bo nuk e kum kuptu. Do më thonë, Jo, jo, pa kjo, nuk e a kum tha, kuptu. ta thash. Suportuar në çdo Big Brother kam shfrytzu. Nuk jena të fol për support, as për shfrytëzim. A je e qartë mbas qësaj temës me E qartë Ludon? me qëllimet e tia, e tin, jo. E pse se ke marrë me nuk e fol? di, hala nuk e di. Wallahi, Eliona të më habit. Po inshallah dalim prime. S'ka logjikë shka i të fol. Jo, po mundesh. Ama, nga, tash, pse që shfrytëzojnë, nga që shfrytëzoni ju dy, unë s'po më i mi u thonë çka Unë çka s'e me kam bo. shfrytëzu. Amo nga, tek pjesa e lëndrimit edhe Klodit, sen që u dal jashtë, është diskutu në prime, moj me thonë mendimin tem. Qysh e ka shfrytëzu, ndash që ky u kon për hajgare. Unë e di, unë jam pak a shumë tip i i lëndrimit, unë nuk du me më dhjep dikush dashni me dhunë. Qashtu, po unë du mi jep dikuj dashni, e shprej qashtu. Kur e kum pa sjelljen, kom menu që se ka me sens. Amo, që se ti nalesh edhe analizon. Për televizionin nuk është eshme, po Klodi ka dit me shfrytzu. Se Klodi si ka fol mo. Ta mo që ky në fillim tha... Ky s'm ka fol mu. Po, ky, e ka, ky tha ju më në siklet dhe as nuk, tha unë e ku marrë hajgore dhe kur më ka vetë gjënit dhomë trofimit. Tha dhe qajo pjesë ka dolë në prime, tha nuk e ku mënu. Tha unë e ku... Ma jetu harru një detaj shumë të rëndësishëm. Ky ka di qysh e Kam ba, po unë jam kanë i kthy me shpinë. Unë nuk e kam pa ky qysh e ka ba, unë e kam pa në Po, po, prime. ti jeni keq. Po kur mi ka ngre, po. Po. Po de. Po edhe normal që Po krejt e keni po, ka ngre, dashni po. Amo, për shembull këta dy është për shembull Raporti ka që marrë kem pas. dënim. Lloj, ajo është ajo është lloj dhune, po pa marrë parasysh që kjo i ka bë me- si pa vedije. Këtu hin si raporti për që e hajgore, kem unë e Klodi. Hin raporti që këta kanë pas afrimitet. Po. Po. Ky tash arrin nëse dhe tash ja bën njëjtin sen. Londrimi Jo, tash ky e kena e bë din që e ka më. Po. Amo Tash është e di, se kam mësu herën e Kur ti je parë, lojtar, normal. je i fokusum në lojë, është në dorë tane çka dojnë me jep Bravo. zë dhe kujt do mi Sa dhënë Se zë. Klodi ka mujtë me shfrytzuar Sa këshyrti situatën body ashtu të qitë edhe language, jashtë. sa këshyrti trupin e, do më thonë, trupi që është livret si mas Ka fjallë, mujt. trupi. Unë e këshyri shumë. Që që tha? Amo ngam, qëre, gjuha e trupit mund ndonjëherë me të rrejt. Gap, gap. Po, qofse mu si situatë më bën mu një keq, la dolqe, s'po të marr as ty as, as këto as ish, qofse dolqe më bën mu mu një keq me një situatë, s'më vin mu shumë kohë me shku mi thonë dolqes më fal. Na kena lloj e, afrimiteti, na e kena kriju qatë raport, qatë po, që kisa s'më ka pengu. Okej. Qofse ky djali, ka stra, e, Më ka ky- pengu, do Ky thënë. djali, se sona sajnë s'po e përmeni, thot mu manjak për qatë gjest, se unë jam 100% i bindum se me çfarë qëllimi e ka po, kur çfarë qëllimi. Po nga nga të foli. Klodi. Qofse ky thot mu manjak për qatë gjest, edhe seksual, e sene, e shef ti sot, inshallah marzot del prime, se su kon as 2 sekonda, komplet edhe jo me dorë me prej, me dorë, qështu, po veç fani me kabel, edhe kam hek. Qose ky e shef që ata seksual edhe e shfryzon maksimum për me qitë këta keq, që ki thonë, që Këto e meriton keq, me ta okej, bërë drejt. Këto keq, e di unë Edhe keq. shtrëngon, ajo Që- len Ludo, Ta ka nxjerr keq. Ludo, Ludo, nga, Mu s'u ki nxjerr keq. Mu ki nxjerr Ti ke keq. punë se pa Ani de, ani. Jo, Eliona. Ludo, Ludo se ke nxjerr keq. Ludo, Shumë i ka nëse Ti ke punë folëm, se keq. Ludo, nëse folëm për shembull, edhe nëse folëm për mesazhe të forta, si dhe ajo të nuk është e duhur. E shefte, e shefte, E për çfarë ta kum reaguar? Dash 2 sekonda, dash 2 sekondë, nëse i thu ta kisha bo qështu, edhe i bjen Ja, ti, jo, s'di që e kam thonë, do këtë se një pas atë të thash, ty, ty duhet me ta po qështu. Dhe me se ty duhet me të furë se ma tha që atë fjallë. Amo jo në seksual, në funny. me të furr. Po, jo me të furë, qështu thash duhet me ta bo, por që fllaf se ma ka thonë. Hajgare. Drejt. A ti do me thonë është Po ju kuptoj. Po këto tash hin komplet shifet qysh do me me shfrytzu video, o shumë- situatën. Gjini, Qysh do me shfrytzu unë e kisha situatën. shfrytzu. Se lejoni të Gjini. flasin banorët e tjerë më shumë. për situatën tënde. Unë se kisha lënë. Kush o ky? Unë se kisha lënë. Edhe qëre Edhe Se kisha duhet flasin tjerët më shumë se unë, o vlla. O kisha mujt, ngam, sa dush, kisha nejt me Elionën ose me Ludo 24 orë. Po. Kur e ne kisha pas një situatë tem, se kisha lënë këto me Xhenit, Martina. a ma kallzon diçka sipas Po, psikologjisë askush tonë? tjetër. Sipas Jo, e ka thënë Xhenit, a ma kallzon diçka si Xhenit, a ma kallzon Shikon kush për veprimet e tina, po prapë po rrin me ta. Ti prapë edhe sot po thu rrin me ty. Jo vlla, nëse ti shet do gjona gabim, ti duhet me mbrojt veten, me mbrojt tonën. Se ndryshe del vetëm hipokrite. Ta dish. Ti pa çka dush, gjithmonë. Veç Mendimi i saj është po ose Shumë i tu. Psikologjia jote. Qysh o mundshme ky djalë me më thirr mu, qofse u kon për ta qaq e madhe, se ky çdo sen e shfrytëzon të madhe, qysh o mundshme ky tinza edhe më ma po mu, du të kam një temë ty shumë të rëndë. Qështu ma ka po ditën e parë? Thash hajde, një pyetje të rëndë. Po, i ka thonë hajde o burr. E pse, ngam, unë edhe ty, që... Pse më ki thirr vet? Pse ki mshil derën? Ludo, Ludo një Pse ke sekond. qenë? O Ludo, tash, ke thirrë o Po Ludo, dash me fol veç me ty se po përfshihen 10 veta s'ku që dash. Ludo, Jo, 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 jo. Ludo, mos u kap te dera, s'ko, s'ko ka thirrë sens dera, ngam. Për që vepra e këtij është pagabushme, edhe që unë i jep zë tjetër, po edhe emër tjetër është kam jem prime kur të shë me sy. luta, So shëtë nuk e di kush po rren. Po foli si gjenit çka del në prime, jo çka kum po ose s'kum po jashtë. Ky filloi teme tha po du me të kallzu diçka. Çka kum po, Jo, një keq ti tha, kuptim. e ki një debat me këta, të Po këta, për po. Elionën, se ke tema Çfarë që po Elion, po. Masanenaj, ju e shpjegu situatën tone, po në qoftë se ty të pengon një sen, edhe thu i jep zonë ngacmim seksual, pse do të vlo dy ditë? Se mas pari, në qatë moment, jom një edhe vetë siklet, dhe s'kum mujt asht me reagu, edhe kum dash mas pari me një Unë po menoj që Tani e kum prit momentin e duhur, me ja thonë sy, dy ditë prite, para se me dol, na e fjallë pra, okej, gabim, është e vërtet. mas pari ti, nga, nga s'pa, Kur më pengon mu diçka, kur unë e shoh diçka që më pengon, së mos një person që kuptona mirë, paktën nga ona jam, kuptosh mirë edhe dosh dy ditë unë vlo, paktën, unë e njëjtë që kisha Lapinët, Klodi, jena të fol, ki respekt. Që kum prit dy ditë. Nxitur Elionën ta bëj këtë bisedë me Ludon, po ke vajtur vet. Ky është detaj që të penalizon. Unë nuk po fol me Eliona, tash Eliona... Jo, jo, po fol me ta, jo, jo, tash- Eliona, Eliona tha, nuk të ka thonë ti shko fol me Jo, ato, s'u ka mos fol. rrej. Nuk- Jo, jo, thash unë e kum fol me Ti, Elion. jo, unë kum këto fol me menoj, papi pamjen e unë sajna. këto menoj, Kum po fol me je papi pik pamjen e tone. sajna. Se me ditë çuni. Ej, t'ja je Qa mira moment? jo. Qa Unë e moment? pe kuptoj Elionën që tha, okej, unë, kur i thash, a je qartësu ti me Ludën, kjo tha, hal, kjo tha halo jo. Po kjo, nuk, kjo nuk pe din me çfarë konotacione e ka bo dhe cili është shkoku që ky ka qëto reagime. Po kjo nuk pe sheh ngacmim seksual. Po ti, si ma i rritun, pa dish me ofendu moshën tone. Ti, si ma i rritun, edhe kur do me thonë, ej, fjala, tema e ngacmimit seksual, është temë shumë e rëndë, është temë, veç pak, është temë, qita jashtë burr, është temë shumë e rëndë. Ti, kur dësh me, nuk, nuk duhen ty as kur sheh një ngacmim seksual mrena në shtëpi, o me kon dushmani jem ma i madh, edhe ta shoh që dikush ty ta boni, ndash i jemin, ndash kush do qoftë, unë e kisha reagu në moment, e para. E dyta, nëse jam prezent, nëse nuk është tema jem, edhe se kum po, po folit në në shtëpi, normal që kisha dish mendimet e të dyve dhe nëse unë është ngacmim seksual, i japi shumë zot që aty seni. Po ti, menoj që ti s'ke po situatë në shtëpi, je shku e ke fol me Elionin, e ke po që kjo nuk e ka po që ashtu, po veç unë një siklet, ja ke qitë emrin ngacmim seksual, edhe prëm burr si ke shku deri në fund. Unë si kum qitë ku fare emri hiq. Ti the ngacmim seksual manjak. Emër, unë titull si kum jap, unë e kum komentu veprimin e Jo, jo, që nuk më ka pëlqyer. ti i the në bërë, i the. Po, po, veprimin që e ka Si bo, t'mi, ka bo gjest manjak, po. Unë, unë as nuk Po të kur mësu, thu as nuk manjak o labinot, do thotë që ka konotacion seksual brapa. Qa ashtu mu ka duk mu? E qysh të Po duket atëherë ty një ngacmim person seksual. manjak, të duket ty një person manjak, edhe ti nuk e vazhdon qatë temë. Unë e kum dash, se kum dash me ja dhon hapësirën e Elionës, ku mirë vetë edhe Eliona vetë më ka thonë, lutna mos e shfrytëzo temën. No, nuk po mendoj që je i sinqert. Unë unë po tregoj anën tem. Unë një kisha reagu dhe jashtë. Kur shoh diçka që nuk më pëlqen, kisha reagu. Gabim jam i vetëm mos e kum prit dy ditë dhe kum dhon hapësirë edhe Elionës. E kum dash me sa. Ja, si ke dhënë hapësirë. Mos gënje, mos mashtro. Mos gënje, të lutna. Po gënje, nuk i ke jep hapësirë. Je shku e ke fol, edhe ja ke shfrytëzu situatën. Labi, unë e mendoj. Unë e kesh këtë situatë, dhe kum pa edhe vetë. Po se u du me reagu në moment, pra. Në moment, s'kum mujt me me reagu aso. Unë e mendoj që Si s'ke mujt me reagu Qyre. moment, a? Wow. Unë e mendoj se s'po du. E kum di momentin e O duhur. Labi, Wow. se s'po du asnjërin prej dyve që tash me mbu mu ndi keq, po sinqerisht ja kum duna më ja nis me fol tap tap tap. Edhe që unë e mendoj, biseda më ka duk shumë okej, se ti je ardhë dhe më ki pyet qysh je. Më ki pyet qysh je ndi në atë situatë. Unë nuk e kam di qysh ki me shfrytëzu ti masanej. Bravo. Unë e mendoj që është shumë okej që unë si dikush ma i, re, i ri, se s'po du me arsytu vetëm, vlla, se po të shakun qa qëri nuk e shakun këtu. A e ka din. Po do sene, jo me re, okej? Edhe do sene unë i shoh pak ma ndrys se ju. Do më thonë, edhe unë vetë ta kum thonë, nuk e kam mendën e prisht. Po në momentin që ti mu më ki thonë që mundet jashtë, mu perceptu si ngacmim seksual, normal që ja ka nisën mendimet e mia, jam sikletove dhe kum thonë, o Allah, është du me reagu në atë moment se mos po kuptojnë njerëz jashtë komplet diçka tjetër. Përderisa ti e ki pas si ngacmim seksual, mendoj që ka mujt edhe dikush tjetër me pas si ngacmim seksual. Po unë, unë jam sikletov thjesht për asaj situate, okay? Edhe dim, tema këtë ngacmim seksual, labi, do me thonë, është temë shumë e rëndë, jo veç për ata jashtë, po është temë shumë e sikletshme, ju nuk dini kush vun prej asaj tema, a e ka kupton, edhe nuk dini qysh kush reagon me traumat e veta, a e ka kupton, se në momentin që ty prek dikush në trauma ku qitet truni, a e ka kupton. Edhe, edhe do me thonë, Në momentin që ti i ardhe dhe ki bisedu, jam konë shumë okej, po normal që ti më kish me menu edhe tjetër kas. Unë atë mendim, realisht për parë nuk e kum pas. Edhe unë ta kum thonë, gabimi jëtë, 100% nuk unë. Në momentin që ti ma ki jep mu, do më thonë, ma ki jep hapësirën edhe më ki lonë me nënkuptu që ka mujtë më kuptu si ngacmim seksual, ajo kon momenti, ajo kon momenti ku une isha du, kum pas nevojë me menu, edhe mu qu me fol me... Nuk më në të përdor zone ma. Edhe ajo kur momenti ku ti më ki lon me nënkuptu që ka mujtë edhe mu keq kuptu, edhe ajo kur momenti ku ti ishe duf me m'lon mu, me shku e me fol me Ludën, që mos mu bo e madhe. Po unë mendoj që aj, ajo kun pika ku ti deri dikun labi e ki përfitu edhe vetë. Je mundu me përfitu për kësaj se të bëmë një keq, absolutisht të qëllimi jam me si ty, vetë fakti që mu as që më ka shku mendja para bisedës tonë, nuk më ka shku mendja para bisedës tonë, si ngacmim seksual, po mas bisedës tonë, më ka hi n'kry, a ka mujt me konë si ngacmim seksual, ajo kur momenti ku ti, do më thonë, ti e sheh veç një drejtim, po ti ardh edhe mendimet e mia i ki qu, do më thonë edhe tjetër ka, ajo ka mujt me konë edhe mirë, se nashti edhe dikush tjetër jashtë ekziston, edhe sheh atë moment edhe mendon që është ngacmim seksual. Për se ku mendu unë, mundën me mendu tjerë. Po unë ty kur të pyta... Po mas bisedës, e din ti shumë mirë që mas bisedës, jom hi n'mendime edhe kum thonë, o zot, a mos u dojtë si ngacmim seksual, ai s'është qefi jam, ai e ka kupton. E normal, Se në momentin që dikush e sheh një skenë që mundet me konë një ngacmim seksual, edhe unë s'reagoj, unë jam njeri ma i dobt në këtë, ai ka kupton. S'do me thonë ashtu, jo. Po është, është fakt që shumë Se jo femna gjithkush jashtë reagon bujnë se direkt. nuk dinë me Jo gjithkush reagon direkt. Po po ndina. Tash nëse Xheneta ka forcën, edhe maturi me reagu direkt, ti ndoshta se ki. Po pra, po a e kum pasë në dorë do që ajo më ardhë në dhomë, bile kum kajt qatë që më ka ardhë inat e kum thonë pse vlla krejt po folin për mu, e kërkush s'po më ngon mu. Kjo është gabim, që mos e lejo, mos e lejo, që ta të marrin zë për këtë çështje që është shumë u, se është grave kjo gjë, akuza janë grave, mos e lejo. Amo, edhe një sen, qyre Elion, në momentin që vllai madh ty, të ka po, si banor këto nuk ta shti as, nuk të ka prezentu të të më... Okej, në videon e prezentimit prezentohet mosha, po nuk të ka thonë, po, nuk të ka thonë ty, hin si 18 vjeçare është më Jo, nalt ose më ulët. Ti je Eliona. Ai të ka po, po ty, ai e për transformat ajo, gjithë barabartë. Unë e kom shfrytzu moshën teme Jo, mos thuj që unë pse jam 18 vjet nuk jo, kam drejt me fol, ki drejt me fol. Jo, po është janë do sene që është fakt që do sene unë sado që kum përjetue, sado përvojë të jetës kam, del dikush që është më i mençëm si ti ose i ka do mendime tjera si ti. Se krejt njëjtat sene nuk i kena përjetu. Po unë as moshën e Seksuale ka shti këta mendime. Unë po. Kjo po është shumë. Unë me sa pe kuptoj, me një sekond, unë me sa pe kuptoj që Eliona është veç pak. Shinë cigaretë nuk e hera e parë. Unë, po, thash, nuk u kon hera e parë, edhe është fakt, nuk është hera e parë që ky bën sene çuditshme. Me qëto që po thot Eliona, kjo ose den, ose është provu vetë, ose është dikush i rrethit sajna që është është e provu me prej ngacmimit seksual edhe e ka shti në qatë Se ka shti këtë qatë mendim, këta? Se kjo se ka pas qatë mendim. Se di. është poshtërsi e madhe. S'moj me dhonë përgjigjen për Elionën. Unë shpjegu për ponin tem. Qyre, unë e jam edhe për një sen tjetër. Fol. Në këtë rast, Labi ka tentu me një farë mënyre me shfrytzu që situatë me ju hakmer edhe Labit për shkak gjanave që ja ka bo, që she dina krejt, hajgarët me banane e kështu. Po që kjo është problemi që të bëhet, Ludo, fal, Ludo. Po që kjo është problemi që të erdhe dhe pyetja prej publikut. Ti ndoshta mundesh me kone aktiv me debate, po jo me debate tua. Ti e ka kapësh do me thonë te Eliona, te ky tjetri, te ai tjetri. Unë si këtë rast, në këtë rast, Labi shumë mirë e tha. Nëse ti e sheh një ngacmim, unë e mendoj që do të reagu, që do të reagu automatikisht. Mu ka dosh pa kohë me fol me Eliona, edhe me gjithë kohë me fol me ta veç vetë. Dy ditë kohë për çata. Çat, okej, çat ju ku nga nuk s'kum reagu direkt. Çat ju ku nga nuk s'kum reagu direkt. Ndikun nëse ti shkon tu i thon ta ka bo kështu, ta ka bo kështu. Jo. Unë se justifikoj as pak gjestin e Llodos, që e ka bo, për shkak se nashta edhe nuk e kanë qatë raport, po nëse Eliona nuk ka reagu në qato momente, po edhe nëse kish reagu masani, po kish reagu kjo vet, është diçka tjetër. Mu më është dashur të rap me një Elionës me ditë qysh u ni kjo. Po nëse kjo u ni perfekt për fajin që ka duket që është e keqe, Po, është në rregull, po okej, nëse kjo më thot, një person me cilin unë rrim, thot, jam një siklet nuk është hera fortë që më ka bo, sa kena folë edhe gjermanisht edhe shqip për këtë temë. Po, okej. Normal që e nisi obligim, si njëri që edhe jashtë për këtë sene, me diskutu dhe me pyet me çfarë tendence ke. Po, as bre, ma shumë amo, as ma pak. qëre, unë prapë po du me pa videon. Tash Qysh? Çka gjithë jena me një dojë, çdo sen mirët me tendencë si si shfrytëzim, ama unë e thjesht Po, realisht që ki bo edhe ti. E kum bo edhe jashtë. Po realisht që ki bo Realisht që edhe keni ti. bo ju krejt, se dhe ju keni përdor sota Po gjithkujt okej, ato. po jena të fol për një situatë pak më të ndishme, Labi. E di. Jena të fol për diçka tjetër, kështu që Unë edhe unë e shoh keq, a do të me është temë shumë e ndishme, besom. Unë e shoh alo marën. Amo tash, veç pak se dhe la piloti, edhe la, jo ky tha, kërkoj falje dhe i kërkoj falje. Po ky po thot nuk u kon ti ki me kesh kur e sheh. Jo dikun u kon po pse jo në bicikletë, se bash budall s'jam. Qetësi. Klodi, eja në dhomën e rrëfimit.